زيام عليها بتاعي ما يسمع سنة ما خاف بدي وقام ما ريش الناس مشرك وتوديبية Po, shërëtet, po, pune, vëtëm e këtë, jëtash kalim, thimi e bom e dije se, dështë me përmendë atë argumentit, dështë detalisht, po ati ku dështë me fokusu se, edhe pse ka qenë për nga meri fort, edhe i fuqishëm, ka shlu dë njerë pej, jën nga friga, po nga menquria ti, mi e bom e dije se, më stojnë të armë ato, ishë jë të fuqishëm, ne impunojshë ato vlerat e juve. Jo, me dëshirë të lakë, s'ki dëshirë, nuk ka problem, s'ki ne i gatshëm, nuk jam pje kushtët, nuk ka problem. Edhe kjo është argument për disa tritë të cilët kanë entuziazëm të madh. Gjithë se që kam su mundot me praktiku të baba, të nona, të teze, të hodha, të familje, qështu, qështu, kjo pjo kjo, kjo dhe kjo nuk shlon pe. Jo. Se nuk jam pje kushtët, se kupton fare, nuk e pranon, a i nështë a i pranon, nështë nga friga, ose për hatër tonë, nëse pse ti je i vërsull nga friga. Mi po, kjo nuk ka me zgatëshëm, nuk je frytë kja, kur ta pranoj me bindje. A? Me bindje të pranuje. Kjo je frydve. Kjo je rezultatve. Kjo je bereqet. E na po do nëmi pik para kohë. Uf, do në shëriatin para kohë me sjet. Ej, qëtër është dëshira, qëtër është mundësia. E ti nësi i bindur, e kupton aq bukur. E shë se nuk dojnë. Prolongon, o zot nuk janë të gatshëm. E dhe arsituash për Allah. Valoj arsituash. Se ti ndoshta e thu, mi po kanë më ta refuzu, ma djenë ndoshta kanë me njëru, ndoshta dhe kanë me muhu, kanë me bëkufër, bashka këtore le më e keqa. Le në të pikën kushtët, le të pranojnë, sot njerëzët nuk janë budal, e din se shka do me përqu ti. Kur të pikën kushtët dhe banë si të cera. Pa u pikë kushtët nuk lejot, dhe zëtë dashët. Asë përqimi fejes, asë promovimi dhe një vlerës, kretë është me kohë. Janë disa gjonë dhe njerë dhe vënonë me, pse? Se shetë nuk e shetullës, rëthonë për me promovu. Ka, unë e kam posë rrasët mija, shumë me një meqlis, me janë pashtu shumë pyjtët të cilët, unë e kam posë përgjigjët për ata. I që s'kam posë, informata sa dush. Nuk e kam posë të udhës me të regu dhe me shpalos për atjerëve. Nga friga se të tjertë, ka shansa keq kuptuat. Pas taj keq kuptimi, mund është me qenë pjestar të në ata, të është keq kuptu dhe, qka? Janë zirin islamin me pamje të keqe. Nuk është pa tjetë për momente me të regu? Vjen koha dhe momente. Andaj, ka thonë Aliu, fol një njerëzve, flitnu, atë sa e kopë memoria, radari, atë sa e perceptojnë, se mund të jetë shkak me përgëqu Allah dhe pejgamberin. Ti fol për domesela që a më këta këshisht, a i folër e së është më gjenje me perceptu të ti. Edhe qka? Islami të regon kështua. Ma vonë. Pikën kushtët. Pastaja, edhe ju rësisë islami s'ka arë për njerë, vëzët e dashër. Islami nuk ka arë top tanë për njerë. Kështë kam posë edhe atë metodologjien, kam posë mentalitetin më shtrik të mejkës, ka thonë, i kam thonë, e më nkute Muhammedi, pëse Kurani nuk pëzbërti gjumlet e wahide për njerë top tanë, total? Ka thonë, Allah ishë përgjigjë, përgjigjë Muhammed. Këdhali ke, në pëse zbris mi gradualitet, një pas një shëmë, lim në thebë bitë e fuadit, ta forcojmë i zemrën, sot e mësën një mësim, mas një ave, mas djave, mas një mujve, mas dy mujve, mas gjash mujve, mas një vite, mas dy vite, katër vite, pes, gjosht, kompletosh, kër kompletosh, nga një ture mirë dhe, a, jep qere, ama për njera qka, shpërthen, jo, po ato jo që ka nëru, po që ashtu e kalim, i kalova kalim dhe me të rëguve të mata ku dishta me pojnë dhe asaj që dishta me përqu para juve. Allah ju shpër.